Iliriana është njërën nga vajzat më të dashruat të shtëpis e cila ëbë pjesë e këtë edicioni, si qift bashk me adrin. Iliriana gjatë qëndrimit në shtëpi, gjithmon ka të reguar anën në saj pozitive, shumë ralher duke përfshirë në debate. Dushja ka të reguar që janë bashk për shumë vjetësh, më pas duke martuar brenda në shtëpi gjatë spektaklit. Iliriana si vajzë shumë e dashur dhe pozitive, Shpesher ka të reguar që ka një sens humori. Ajo së prizua disa dit me parë me një dhurat të veçant, me një zemër të kuqë dhe një kolash foto është të dedikuar anda saj. Ragimi i saj ishte epik duke u gëzuar me njëherë si një fëmi i vogël duke ndarë këtë moment të veçant me partnerin e saj dhe banorë që ishën të pranishëm në atë ambient. Rukëtimi Lirianës është komentuar gjatë për shkak se banorja nuk ka marë pjesë në asë debat të kryuar me zbanoreve. Në një ambient të zhurmëshëm, ku dominojnë debatet i Liriana mbeten dër të paktat konkurentet të përfshira dhe kjo të regon dukshën për anën e saj pozitive, e cila synon që në këtë edicion të fokusohet vetëm tek eksperienca e këndshme dhe momentet më të mirë që kallon së bashku me partnerin e saj, Adrin.